Bismillahi Rahmani Rahim, me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Të nderuar besimtarë të qakut të Korçës, vëllezër dhe motra. Sot ndahemi nga një mik shumë i vyer dhe i shtrejtë. Ndahemi nga muaji i bekuar i Ramazanit, muaji i Kuranit, lutjeve, mirësive, bojarisë dhe dashurisë hyjnore. Muaj që lan pas na ka rizgjuar ndjenja dhe virtytet të larta, duke na ndriçuar ndërgjegjen dhe lartësuar shpirtin. Nesër është Fitër Bajrami dhe më këtë rast ju uroj të gjithë besimtarët musliman shqiptar kudo që ndodhe, gëzuar e për shumë vjet. Paqe, lumturi dhe harmoni sjell Bajrami në familjet tuaja. Fitër Bajrami është kurorëzimi i muajit Ramazanit, është ftesa e shpalosjes së vlerave të fituar në këtë muaj. Është shpërblimi i sakrificës, është më shumë me Zotin. Bajrami është ditë shpresë, gëzimi dhe solidarizimi. Është dita e manifestimit të vlerave dhe virtyteve që Ramazani i ka zgjuar te njeriu. Është dita e falënderimeve dhe dita e dashurisë. Të përkujdesemi për të afërmit, për njerëzit nevojë, të qëndrojmë pranë tyre dhe të përpiqemi që kjo festë të festohet nga të gjithë. Çdo shpirt të përjetojë gëzimin dhe madhështinë e kësaj feste. Gjatë këtyre ditëve të mos mungoj vëmendja jonë dhe i familjes, fëmijëve, prindërve, të moshuarve, të smurve dhe shtresës nevojë. Le të shërbejë kjo fest për të larguar brengat, mërit dhe hatërmbetjet, të mbjellim virtytet e dashurisë, mirësisë, vllazërisë dhe miqësisë, të flasim me gjuhën e shpirtit, të grejmë ura mirë kuptimi. Të nderuar besimtar, Bajrami është festa e bashkimit, kështu që ta festojmë të gjithë bashkë. Lajmërojmë të gjithë besimtarët musliman të qytetit të Korçës, se falja e namazit të Fitër Bajramit për të dyja xhamit të qytetit do të bëhet bashkërisht në oborrin e xhamisë Ilias Ber Mjahori nesër ditën e premte. Çdo xhami, programi i Bajramit fillon në orën 6:10 me ligjërata, ndërsa namazi i Bajramit falet në orën 6:40. Një hadith kutsi, Allahu drejtohet besimtarve. Për mua agjëruat në muajin e Ramazanit dhe sipas urdhit tim falet namazin e Bajramit. Kthehuni tani në shtëpitë tuaja të pastruar nga gjunahet e të falur. Zoti ju dhënë mirësi e begati dhe ua pranoft agjërimin e adhurimet që keni kryer gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Gëzuar Fitër Bajramin.